Loj me një kronikë nga rajoni Gjilanit, atje jetojnë mira shqiptarë të zhvendosur nga Lugina e Preshevës, gjatë luftës në Kosovë dhe asaj në Lugin. Shumica nuk kanë në shtetësi të Kosovës e as të Serbisë, pasi kjo e fundit i ka fshirë nga regjistri civil. Gazetari Zenel Hajrizi ishte atje dhe sjell kronikën vazhdim. Në vend lindje nuk mund të shkojnë pasi janë mshirë nga regjistrat shtetëror të Serbisë, ndërsa në Gjilane e Gjetiu në për Kosovë jetojnë të paregjistruar në administrat dhe jetojnë pa dokumente personale. E rrjedhimisht mira banon nga Lugina e Preshevës nuk mund të shfrytëzojnë përfitimet që sjell Republika e Kosovës. Për të bosh shtetase e Kosovës, ta kanë dokumenti, tani vazhdojnë me sociale me kësi farë punash. Bashkëkombës nga Mërgata dhe ata me kushte më të mira dhe human e ndihmojnë familjen Musliu, ndërsa kryefamiliari të vetmen mundësi pune e ka mbledhjen e kanaqeve dhe metale të vjetra. Që 11 vjet, u dhe jam se kom po. Omë të ratë co honës, po në atë më shpegohu të shkoku i dokumenteve, su po dalë. Vesh më konë dalë edhe në hefta shodë. Rreth 7000 banor të komunës së Bujanocit jetojnë në Gjilan dhe nuk kanë dokumente personale, thot kushtrim Ajvazi nga shoqata Vatra. I pamundsohet domethënë shkollimi aty me fëmijëve, se nuk mundesh me kry testin e maturës, tash që kemi afër, pa pasni dokument identifikimi, pa pasni fotografi me ditë kush je ti. Sonë më thonë një kushtrimi, por realisht domethënë vetëm me fjalë, se nuk kanë dokument me ta dëshmu, se nuk mund me marr as Kosovë as Serbi. Këto shtetëtor kanë me domethënë në mshirën e fatit. Kur shef familje me gjendje të rëndë sociale nuk marrë ndihma sociale me që baza e të dhënave nuk ua mundëson pa numër personal dhe nuk mund të trajtosh, kjo është e të mërshme, thot Mursel Zymberi nga Drejtoria Komunale për Mirëqenje Sociale në Gjilan. A së shqiptare edhe aje? A së është banuri këti venita? Edhe ta shë shef shteti që që i diskriminon të njerëz. 21 vjet pas luftës të mos pajisën këta njerëz me dokumentacion identiteti, kjo është që do të me pranu që shteti jonë ka bëha i garë me këta njerës. Që nga pas lufta mira shqiptar u shpërngullën nga Lugina e Preshevës, kryesisht nga Malësia Bujanocit dhe Karadaku i Preshevës, si pasoj e represionit nga policia e ushtria serbe, shumë nga këta shqiptar e kanë të pamundur këthimin në vendlindje, pasi autoritetet serbe i kanë fshirë nga regjistri duke o pamundësuar marrin dokumenteve personale.